politike e cila përpiqet luaj me tragjedin. Prandaj, që në fillim të ngjarjes kam dhënë dorëheqjen si pjesë e një përgjegjësie morale dhe kam dorëzuar imunitetin pa hezitim për t'i hapur rrugë drejtësisë që të bëj hetim të plot të përgjegjësive të gjithë strukturat të Ministrisë së Mbrojtjes, përfshi edhe përgjegjësinë e ministrit. Prokuroria dhe SPAK më kanë hetuar mua dhe familjarët e mi, edhe për çështje private shëndetësore në çdo aspekt, në çdo veprim, brenda dhe jashtë Shqipërisë, 360 gradë, por vetë prokuroria ka provuar në mënyrë përfundimtare se unë nuk kam qenë i përfshirë në asnjë akt korrupsioni, prandaj prokuroria më ka akuzuar dhe unë nuk po gjykohem për korrupsion, por për shpërdorim detyre. Në provat shkresore të paraqitura nga vetë SPAK-u në gjykatë, prova 41 fashikulli 91-92, është deklaruar qartë se nuk ekziston asnjë lidhje apo transakcion dhe përfitimi Fatmir Mediut nga kompania SAK apo firma Albademil. Po ashtu gjykata dhe prokuroria në datën 6/4/2023 kanë marrë vendim në këtë proces gjyqësor se akuza ndaj meje nuk ka asnjë lidhje me shpërtimin Gërdec dhe pasojat e tij. Akuza për shpërdorim detyre, me cilën po gjykohem, ka të bëjë vetëm dhe thjesht me çështje teknike ushtarake, të klasifikimit kalibrave, transportit municioneve, çështje sigurie dhe as pak me detyrat dhe funksionet e Ministrit të Mbrojtjes. Në 18 vite, të cilat kanë qenë vite persekutimi, mediatik dhe juridik pafund, janë zhvilluar mbi 10 procese gjyqësore dhe ka disa vendime prokurorie ndaj meje. Në asnjërin prej tyre nuk është gjetur asnjë shkelje ligji apo vendim qeverie që ministrit ke vepruar në kundërshtim me to. Ministri i Mbrojtjes, sipas kushtetutës, sipas parimit të vendeve anëtare të NATO-s, sipas ligjit për forcat e armatosura, është autoritet civil dhe si i tillë e ka të ndaluar që të merret me çështje ushtarake. Prandaj, ndarja e qartë e raporteve dhe funksionet të Ministrit të Mbrojtjes dhe struktura ushtarake është përcaktuar në ligj dhe në kushtetutë. Në çdo veprim që unë kam kryer dhe kjo është e provuar, urdhër apo vendime të mia kam vlerësuar të gjitha propozimet e shtabit përgjithshëm dhe autoriteteve më të larta ushtarake dhe strukturave të Ministrisë së Mbrojtjes, ashtu siç ma kërkonte ligji 9000 i vitit 2003 për organizimin dhe funksionimin e Këshillit të Ministrave dhe ligji 86/71 për drejtimin dhe autoritetet në forcat e armatosura, ashtu siç e kërkonte dhe kërkon edhe sot standardi i NATO-s. SPAK ka çuar formalisht në gjykatë Fatmir Mediun, por sot po zhvillon një proces kundër NATO-s dhe standardet të saj dhe sidomos të parimit kontrollit civil të forcave të armatosura, duke na kthyer në kohët e vjetra të ushtrisë së diktaturës. Në këtij momentit karakterit politik dhe vlerësimi të të njëjtës natyrë që i bëri zoti Mediu rastit, shkak i mëvetshëm për këtë takim ju është bërë një qëndrim i fundit gjyqësor i gjykatës së posaçme. Dihet publikisht, paktën është verbalizuar prej zotit Mediu dhe nesh si mbrojtje në proces dhe me njërë pas ti sa herë që janë realizuar takime me median, një sër shkeljesh të karakterit procedurale dhe ligjor të realizuara që në ngjizje të këtij procesi në vijimësi më tej pasaj nga gjyqësori i posaçëm, për ne shkeljet të evidentuara qartë e të provuara si të tilla me akt. Por kjo më e fundit, si thua, i vë kapak një, si thua, verbërie të plot të sjelljes gjyqësore të gjykatës posaçme, veçanërisht gjyqtares që gjykoi kërkimin tonë më të fundit për dorëheqjen e gjyqtares që gjykon rastin. Mbi gjyqtaren ne kemi qenë të kujdesshëm ndryshe ndoshta nga faktorë të tjerë dhe subjektet procedura e gjykuara prej saj në vlerësime personale, por në aspektin profesional dhe ligjor kemi çmuar që të kontestojmë të qenurit e saj gjyqtare mbi 2-3 momente që ne janë dukur sa logjike po aq edhe të lishme. Kështu tek është evidentuar qartazi nga deklarimet e
ish drejtuesit prokurisë posaçme në kuvend dhe më tej pastaj në ato publike mbi qenien e gjyqtares nën hetim nga prokuria e posaçme, për ne nuk është dukur e drejtë që një gjyqtare që është nën hetimin penal të prokurisë posaçme të gjykojë çështje me këtë prokurori pal. Për këtë arsye kemi kërkuar përjashtimin e saj në fillesë të gjës, apo të paktën kemi mësuar informacione. Nuk është realizuar përjashtimi i gjyqtares nga gjyqtari që ka vlerësuar kërkimin tonë atëherë. Së fundi ka një risi të karakterit procedurial që është ajo e verdiktuar nga gjykata e lartë me aktin me numrin 180 vendimit, korrikut të vitit që shkoi, por arsyetimi është i vonshëm. Kjo është arsye që me të marrë arsyetimin e vendimit, ne kemi shfrytzuar përmbajtjen e këtij vendimi, kuptimin pozitiv të fjalës shfrytëzim, dhe kemi kërkuar po pranë gjykatës posaçme që të përjashtohet gjyqtarja, duke qenë se gjykata e lartë shmon që të gjitha aktet gjyqësore të realizuara nga një gjyqtare që ka përftuar cilësinë e gjykimit material tej ose pas vlerësimit paraprak si gjyqtare së paraprakë të njëjtës çështje, të konsiderohen nul dhe absolutisht pavlefshme. Mbi këtë pavlefshmëri absolute të akteve të gjykatës, pavlefshmëri e cila në bazë ligjit ngrihet në çdo moment, çdo kohë, ne kërkuam që gjykata e posaçme të shmojë edhe një herë kushtet e të qenies gjyqtare të gjyqtares Gjoka që gjykon çështjen tonë. Gjyqtarja e gjykatës posaçme, pa dashur të përmend emra, në mënyrë si thua absurde nga pikpamja e arsyetimit logjik, mbi teknikalitete që nuk kanë të bëjnë me kazusin, të tilla siç janë momenti kohor i ngritjes së kërkesës, kur e përsëris me forcë që çdo pavlefshmëri absolute ngrihet në çdo kohë, e tillë është vlerësuar të qenit të kësaj gjyqtare gjykatës nga gjykata më e lartë e vendit në hierarkinë tonë gjyqësore, dhe natyrisht që mbi pavlefshmëri absolute nuk do mund të ketë një element kohë që të kontestojë drejtësinë e të kërkuarit e natyrisht drejtësinë e të vepruarit tek duhet të shmanget nga gjykimi më teshëm i çështjes zonja Maneku, por gjykata e posaçme thash vlerësoi të kundërtën në mënyrë absurde. Duke qenë se nuk kemi asnjë mjet tjetër për momentin të kontestimit përveç se me një vendim përfundimtar, të bërurit publik të këtij fakti për ne ishte natyrisht me vlerë dhe e çmuam që ta ndajmë me ju si media, natyrisht me opinionin publik. Ky është momenti më i parë teknik që do donim të kishim vëmendjen tuaj, e natyrisht dhe lutjen për difuzion të karakterit opinionit, të shpërndarjes opinionit. Së dyti, padyshim që gjejmë rastin të evidentojmë faktin që i gjithë procesi, ashtu si tha zoti Mediu, ka një tejkalim ekstrem në kohë në 18 vite tashmë, me, si thua, lart e poshtet e veta të karakterit procedurial, duke humbur çdo sens të karakterit njerëzor, logjik edhe ligjor për një drejtësibërje të caktuar. Po, momenti që thash më parë është padyshim kontribues në një zgjatje artificiale edhe të mëtejshme të vetë procesit, tek në çdo logjik të gjës do të prishet ky vendim, cili do qoftë i gjykatës së shkallës parë posaçme për zotin Mediu. Si pozitiv të jetë vendimi për ne, si negativ është një vendim i karakterit absolut të pavlefshëm. Moment tjetër që natyrisht do donim të evidentonim parësh është momenti i parashkrimit. Gjykata nuk shprehet për parashkrimin. Pra mbi parashkrimin e ndjekjes penale ne kemi ngritur këtë problem me forcë që në fillim, duke konsideruar absurd çdo interpretim të ndërprerje potenciale të parashkrimit me gjoja rifitimin e mandatit të zotit Mediu dhe ndërprerjen për këtë periudhë të afatit parashkrues, sikurse aludonte gjykata që ka ringjitur çështjen ish gjykata e apelit posaçëm në fillesë të gjës. Ka një qëndrim tashmë të gjykatës së lartë në kolegje të njësuese, të cilat pengojnë në mënyrë absolute çdo interpretim të ndërprerjes së parashkrimit dhe thonë që ligja ynë nuk e njeh ndërprerjen e parashkrimit dhe absolutisht llogaritesh e karakterit matematikor në 10 vjeç për shpërdorimin e detyrës, 10 vjeç i cili ka kaluar me gati 2 fishim tashmë për zotin Mediu si mundësi e karakterit ligjor për të vepruar prokuria